sikurse çdo pari mundohet të ruan status quo, gjendjen aktuale, të mos ndryshohet, sepse në momentin që ndryshohet gjendja u del nga kontrolli, e në momentin që u del nga kontrolli ata i humbin benefitet, përfitimet nga pushtetmbajtja asaj kohe. E njëjta situatë është edhe sot. Bota mundohet me majtë status quo. Jo vetëm pushtetarët, një që është ma tragjike, jo vetëm pushtetarët që mundohen me majtë status quo, sepse o zot, në thojza, po e them, o zot zgate, se s'ka kush me në arzu, pi pushtetit edhe s'ka kush me në i prish burimet e përfitimeve. Kështu flasin sot bota, paria politike në botë. Ma e keqe se kjo, dhe ma tragjike se kjo, se edhe popujt e thjesht, që janë argatët, shërbetorët, skleverit e këtyre pushtet mbajtësve, edhe këta kanë ardhur në situatë o zot zgate, për një mes ka drejtësi, për një mes ka infrastruktur, për një mes ka darje barabartë të pasurisë, për një mes nuk kemi shërbime cilësore, po s'ka gale. Po e qejmë jetën. Ata në pushtet, në shërbim tëmve, po hamë po pim edhe këto gjë në rregull. E kjo është me dhëmshme, i poshtruar, i nënçmuar, i diskriminuar, pa kur një farë përfitimi, benefiti, edhe dakordohesh me gjendjen. Pse? Mos me prish rahat llokun. Mos me prish atë që quhet komfort zonën, zonën e rahatisë. Ina mirë, o zot zgate, përsëri po them thojza, se kjo gjendje nuk është për të mirë. E tani çka ndodh në botë, shifne. Kur një popull i vogël, një pjesë e një populli të vogël në botë e vendos me rezistu këtë hegemoni politike që e kanë forcat e mëdha në botë, edhe muslimanët që i kanë vllazën edhe motra në fe, edhe ata thënë, çka janë të libe këta? Pse se ndalin atë luftë, e të nështrohen, e të pranojnë kushtet, e të përfundon lufta se spodorohet viktimat e shumta, tragjedit e mëdhaja që ndodhin atyre. E kam fjalën për rezistencën krenare të mujahidëve në Palestinë, në Gaza. Do thotë, për 2.2 milionëve musliman në Palestinë, një përqindje e vogël e tyre janë të mobilizuar si ushtar, ndoshta 1%, 20.000, edhe këtë bota sot shikon, themi na se hirë, shikon se çka po ndodh atje. Edhe në këtë situatë që jemi na, bota, nuk mund të kupton pse ata luftojnë. Pse këtë imi, ai punë e madhe, ai zullëmqar, na të nënshtruam, imi të hangur të pi, s'ka gale. Pse s'ka drejtësi, s'ka gale. Pse s'ka barazi, s'ka gale. Pse s'ka kushte, s'ka gale. Po ham po pim. O zot zgate, në thojza. Do thot, ata po thënë, jo. Zullumi, pa drejtësia, nuk mundet më udhuru. Sepse ma e shtrenjtë që ka njeriu nuk është me ngop barkun. O vllazën, kjo shumë është me rëndësi. Nuk është me rëndësi me ngop barkun, as me knaq epshin. Ma rëndësishme për njeriu është me adhuru Zotin e vet dhe me jetu i lirë me dignitet. Kjo është më e madhe se paret, se buka, se teshat, se fama, se pushteti, se çdo gjë që mund është ta kesh. Nuk ka çmim që do thotë është i madh me pagujt përballë besimit tanë dhe lirisë tanë. Ama çka po ndodh? Një grumull i vogël i njerëzve aty në Gaza po e dridhin këtë botën. Se po i nxjerr shesh pislëkun e maskuar, të mbuluar me makijazh, të zbukuruar me makijazh të pushteteve të botës. Deri dje thuashte liri, barazi, demokraci, sot po hesht bota ka shikejt atyre masakrave të një pas njëshme
që brenda një dite ndodhin me 10 masakra ku vrahen për një herë me 10 njerëz, sikurse e pat në javën e kaluar, e çojnë maunën, kamionin e madh me ndihmë humanitare, mlidhen njerëzit me marr një thes mill, edhe tanku i armikut, si e shef si janë mbledh njerëzit për me marr thesin me mill, i gjun edhe i mbyt 100 kusur njerëz. Ama edhe 1000, 30 kusur mijë është bo numri që i kanë vra, e mbi 70.000 numri që i kanë plagos, 100.000, edhe 100.000, edhe 200.000, edhe 300.000 me i dhonë, është pak për me fitu lirin. Se në këtë rast, këj grup i vogël është të luftu me një grup të madhë. Jo, po është të luftu me këtë botën. Po, bukfarisht është të luftu me këtë botën. Edhe hipokrizia me madhe është ata që japin granatat, armatim jahudive sionist, gjujnë 2-3 dhe thot tonelata me ndihmë humanitare palestinetëve. Këtu granata jep, këtu jep mill. Këti jep me vraket, e kurse këti po jep diçka për me hangër me pi. Që kjo është ironi, është gjendja më e vështirë në cilë kam rrit njerëzimi, ama kur shef se këtë botën janë që njerëzit edhe bërtasin liri për Palestinën, edhe bërtasin shkatrimi për shtetin terrorist, atëre kupton se sakrifica atyre s'pas ka shku kot. Se do një shesh hipokrizia e shteteve në thojza demokratike, edhe do një shesh se ata gjithë janë të kapur nga sionistët, edhe në anë tjetër derse një popull liri dashës, i cili hala ka dignitet, pa marrë parasysh a është musliman apo nuk është, ata mundohen që me e shëndru këtë rezistencë në një revolucion, jo veç për Gazën e Palestinën, për revolucion këtë botën, që mi thonë shteteve zullëmqare në botë, se na i na mësu me pa shtete zullëmqare vetëm lindjen e mesme, nazi, e në Afrikë, po derse zullumi që qenë ka në perëndim, që ka shumë ma i madhë se zullumi që është në Afrikë, apo lindjen e mesme, apo në shtetet aziatike. Sepse qartë rreshtohen në përmes vetos në Këshillin e Sigurisë, në përmes përkrahjeve ushtarake që japin shtetit sionist, shive qartë se dhe thot zullumi i tyre dhe animi ka masakrat, gjenocidi dhe shkatrimi i atyre njerëzve dhe aty vendit, por tani edhe njëherë në botë e qartë ajo që Allah në Kur'an në ka thonë, kem min fjetin kaliletin ghalebet fjetin këthiretin bidhnillah, sa grupet vogla kanë triumfuar mbi grupet e mëdhaja me lejen Allahu dhul xhelal. Ky ajet është thonë për një betejë që ka ndodhur në Palestinë, mes Davudit a.s. si mbret i muslimanëve dhe Goliatit, mbret i jo besimtarve. E njëjta po ndodh apet aty në Palestinë, mes pakicës muslimane që luftojnë, sepse jeta pa dignitet nuk ka kuptim, o vllazni. Jeta pa liri nuk ka kuptim. Se jemi na kafsh, që veç me hangër dhe me pije dhe me ushfri epshin tonë, edhe pastaj le ndodhë që ka ndodhë me neve. Nuk jemi na kafsh, ne jemi njerëz. E ma e shtrenjtë të njeriu është besimin në Allah, pastaj është liria e tij. Edhe duhet me pas këtë mësim parasysh. Edhe atë pejgamber të Allahut na ka dhënë shembull më të madh. E kanë sakrifikuar jetën e vet. Janë ballavaçuar me rrezikun dhe kërcënimet e shumta, se kanë pas gale. Kanë thonë urdhani. Unë e kam detyrë dhe obligim me përcjell mesazhin e Zotit. E ju bëni çka të mundi me bë kundra meje. Sepse realisht ju s'mundeni me bë asgjë veç asaj që e lejon Allahu.